Krejt e dim se nuk lejohet të martohesh me një burr të një feje tjetër. Por, tri pikë pyetje, pse nuk lejohet? Askush nuk jep një përgjigje të qartë. Pikë pyetje dhe tri pikë çuditse. Kjo më bën përshtypje se hoxhallarët nuk japin përgjigjen e detajeve. E para, nëse një pyetje që bëhet me mesazh, hoxha nuk do të jep detaje të shumta, sepse për një çështje, përgjigja në detaje mund t'i merr 10 faqe apo edhe më shumë. Është mirë nëse është një çështje që të preokupon dhe të intereson shumë, ose të marrësh takim dhe të shkosh te hoxha, t'ia bësh pyetjet tuaja, dhe ai do të përgjigjet, ose e merr një libër dhe në libra do t'i gjesh përgjigjet tua të detajuara. E dyta, forma se si është bërë pyetja nuk më pëlqen, pse nuk lejohet? Unë do ta kisha bërë pyetjen, a ka ndonjë urtësi pse nuk lejohet? Pse Allahu Azza wa Jall e ka ndaluar? Sepse Allahu Azza wa Jall nuk pyetet për veprat e ti. Allahu subhanahu wa ta'ala është Zot, është krijues i gjithësisë. Ai lejon dhe ndalon çfarë të doj. Nëse bëhet pyetja çfarë urtësie ka, atëherë përgjigjja mund të jetë kështu. Besimtari gjën më të shtrenjtë që e posedon e ka imanin e tij, e ka besimin e tij, e ka fen e ti, dhe ai në çdo mënyrë duhet ta mbroj këtë gjë që e çmon shumë. Ai nuk guxon imanin e ti ta vej në rrezik. Nëse një grua muslimane martohet me një burr jo musliman, qoftë ai ateist, mushrik, ose i takon një feje tjetër, ai apo ajo do ta vej besimin e saj në rrezik. Ti beson Allahu subhanahu wa ta'ala dhe adhuron atë, i falësh atij 5 herë në ditë, e do atë shumë. Ti i beson pejgamberit alayhi salatu wa salam dhe i çmon fjalët e tij dhe mundohesh që fjalët e tij të i vesh në praktik. Ti i beson Kur'anit, e lexon atë për çdo ditë, i beson dhe vepron me Kur'an. Një burr i cili i takon një feje tjetër, ai të gjitha këto mund të i bëj tub dhe t'i hudh në kosh. Burri është më i fortë se gruaja, dhe ai mund t'a përdor forcën e ti për t'i ndaluar gjërat që për ty janë shumë të vlefshme. Nëse themi se ai është kështu, ai është jo. Në jetën e përditshme që po e jetojmë, e shohim të kundërtën. Shumë prej motrave muslimane që janë martu me njerëz ateist, hajë se ndoshta do të udhëzohet, i kemi parë që mas një kohë edhe ato janë kanë devijuar. Pra, përgjigja me thënë shkurt është se nëse ti martohesh me një mashkull të një feje tjetër, e rrezikon atë që është më e shtrenjtë tek ti. Allahu di më së miri.